Për Partinë Demokratike, projekti Ballkani të Hapur i shërben vetëm pushtetit personal të Edi Ramës dhe Aleksandar Vučićit. Antari i Kryesisë së Demokratëve Aldo Bumçi shprehet se kjo konfirmohet edhe nga një studim i ditëve të fundit i Institutit Rockefeller mbi Ballkanin e Hapur. Kjo nisëm synon të shërbej pushtetit personal të Edi Ramës dhe Aleksandar Vučić. Kjo nisëm nuk lindi prej frustrimit të 6 vendeve ndaj politikës së zjerimit të Bashkimit Evropian. Jo, erdi prej nevojës së 2 autokratëve Ballkanas për të krijuar një aleancë të vakumit Evropian, ku standardet e vetme janë vjedhokracia dhe autoritarizmi. Bumçi vlerësoi po ashtu se studimi në fjalë nxit edhe më tej dyshimet mbi agjendën e fshehtë të kësaj nisme. Evidentohet se Bosnia Hercegovina e refuzon pjesëmarrjen në Ballkanin e Hapur për shkak se i trembet synimit të pavarësisë së saj. Ky vend, bashkë me Kosovën dhe Malin e Zi, e shohin Ballkanin e Hapur si rrezik që minon rrugën e tyre europiane. Priret të thelloj dhe më shumë dasit mes vendeve të rajonit, në vend që të rrisë bashkëpunimin gjithë përfshirës, si kundër pretendojnë Rama dhe Vučić. Ballkani i Hapur, thot Celia Blu, dëshmohet edhe njëherë një nonsens politik dhe ekonomik nga qendrat prestigjioze ndërkombëtare, por vetëm Edi Rama dhe Aleksandar Vučić e konsiderojnë gjën e duhur, njëri si vasal e tjetri si padron.